se nuk ju përgjigja kësaj dhe të falenderoj që po bën. Mirë, po ti mbaroj pyetjen. Jo, nuk do ta mbarosh ti këtë përpara se të mbaroj unë këtë, që të vazhdosh ti me pyetjet e tjera pastaj. Është e drejtë ajo. Po, e drejta jote, do të thotë nuk ta shkel drejtë mos kimera, po ta mbaroj këtë se më pëlqen kjo. Dëgjoni këtu. Qeverin Kurti mund ta rrëzoi vetëm një protestë Albin. Për sa kohë Albini nuk den protestë kundër qeverisë vet, nuk ka kush e rrëzon. Kështu që ka lidhje kjo. Dhe kërët, ta shifër.